Kryeministri Albin Kurti ka ftuar qytetarët serb në Kosovë, të cilët nuk kanë aplikuar ende për konvertimin e patent shoferëve ilegal në legjitimet e Kosovës, që të bëjnë atë deri më 23 gusht. Në një postim në platformën X, duke njoftuar se afati është hyrë deri më 23 gusht, Kurti ka falendëruar të gjithë ata qytetarë që janë përgjigjur pozitivisht thirrjes për aplikim. Në 3 muaj kemi pranuar rreth 5588 kërkesa nga bashkëqytetarët tan serb për ta shëndruar patent shoferin nga ato të lëshuar nga strukturat ilegale dhe paralele nga Serbia në ato legjitime dhe zyrtare të Republikës së Kosovës. Nisur nga interesi i lartë, ne kemi vendosur të shtymë afatin dhe për 2 javë. Dëshiroj të falenderoj të gjithë qytetarët serb të Kosovës që janë përgjigjur pozitivisht thirrjes tan për aplikim. I drejtoj ftesën time të gjithë atyre që nuk kanë aplikuar që të përfitojnë nga kjo mundësi deri më 23 gusht, ka shkruar Kurti. Afati për konvertimin e patent shoferëve ilegal në RKS është hyrë deri më 23 gusht. Kështu ka njoftuar të njëjtë ministri i punëve të brendshme Xhelal Zveçla. Zveçla ka thënë se shtyrja e afatit po bëhet për shkak të kërkesave të shumta. Ai ka thënë se vetëm dje ka pasur 273 kërkesa për konvertim të patent shoferëve ilegal në RKS.